Emrimi i antarëve të gjykatës shkëtuese thelloi konfliktin politik mes presidentit dhe mazhorancës së drejtuar nga kryeministri Edi Rama. Çështja arriti deri në Komisionin e Venecias, të cilët në datën 6 mars përfunduan dhe draft opinionin e tyre. Gazeta Mapo ka arritur të sigurojë ekskluzivisht nga burimet diplomatike draftin e plot të opinionit të Komisionit Venecias, pjesë të cilit u bën publike edhe më parë nga zëri i Amerikës. Konkluzioni i opinionit më të mbledhet me një fjali. Sipas vlerësimit të ekspertëve të pavarur të Komisionit Venecias, konfliktin e ka fituar presidenti i Republikës. Ky fakt ndoshta bëri që asnjëherë më parë mazhoranca socialiste të shprehej se nuk do të komentojë opinionin dhe se do të ruaj konfidencialitetin e tij. Edhe ambasada SBA-s në Tiranë kërkoi që të ruhet konfidencialiteti, por shtoi rëndësinë e respektimit të këtij opinioni nga gjitha palët. Ky qëndrim i mazhorancës është pak se i çuditshëm, po të mbahet në konsiderat fakti që edhe pse procedura e Komisionit të Venecias ka kërkuar gjithmonë që të ruhet konfidencialiteti i draft opinionit, derisa ai të bëhej final, palët asnjëherë nuk e kanë respektuar këtë aspekt. Gjithmonë ata që sot japin leksione në emër të konfidencialitetit, ku spikat Taulant Balla, kanë dalë të parët dhe kanë thirrur fitore dhe rrov Venecia. Për këtë shkak, insistimi për konfidencialitet duket më shumë si një përpjekje e mazhorancës për të fituar kohë edhe për të ndryhyrë sa të mundet pranë Komisionit Venecias për ndryshimin e draft opinionit, i cili qartëzi i jep drejt presidentit, duke nxjerrë në pas tentativën për të kapur gjykatën shtetësuese nga ana e qeverisë. Edhe pse kjo duket e pamundur, për shkak se asnjëherë më parë nuk ka ndodhur që Komisioni i Venecias të ndryshojë thelbin e draft opinionit të përgatitur nga ekspertët e vet. Venecia shpreh qartë se betimi i gjyqtarëve kushtues bëhet vetëm te presidenti dhe kurseci nuk njihet si procedurë kushtetuese betimi në një formë tjetër, duke rrëzuar kështu ligjin për betimin e gjyqtarëve. Edhe sa i takon radhës së zgjedhjes së anëtarëve të gjykatës shtetësuese, Venecia i jep të drejtë kreut të shtetit Ilir Meta.